Partia Demokratike vijon akuzat ndaj qeverisë duke ju rikthyer përsëri rasteve të punësimit të personave me precedent penal në administratë. Në një deklaratë për media, Silvi Bardhi denoncoi inkriminimin që i ka bërë Edi Rama administratës dhe zyrave të shtetit. Edi Rama me vendosmëri pa u ndalur para asgjëje e ka dërguar inkriminimin në nivelet më të larta deri në parlament. Të dënuarit për trafik droge, për prostitucion, për rëbim personi, për kontraband, janë bërë aseti Edi Ramës me të cilët a i ka kapur postet kyqe dhe po administron pushtetin. Edhe në rastet kur nuk janë angazhuar drejt për drejt vetë, kur nuk janë bërë deputet, kryetar të këshillit të qarkut apo drejtor, trafikantët financojnë dhe kanë njerëzit e tyre në pushtet. Bardhi deklaroi se do të informoi qytetarët për çdo shkelje që do të bëhet në postet drejtuese dhe si pasaj inkriminimi është produkti vetëm që ka sjellë Rama në qeveri.